Amen. This is Waha. This is Waha. Ce? Vesul. Da, nu poți. Îi drept me piscit, saș. Mă vin șafă. Șpec, mă vin șafă. Haide mă să-ți spun manin. Hai, scodre. Haide, n-am veș mi prec me dur, nu kina drept me piscit. Parpa drept. Ti ti ce-i sunt privit, ti ti pranim, cre. Valoj, nuk e mëritoj me im borë, me shkafoj. Falidhe, vat nga këni thom, ja e kja gana. Debra. Pa ki po zhurëm kur je këtu. Mshaj të ila. Kështë të mërk. Qa ko me ke? Hini ma ke burg. Ma qenë mërë të ide, ma shpesë më të trani una. A ma depe. Më ka një burg. Baba, crește colega, somn baba, crește colega.
Kush? Pse? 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 Doreta. Pse që bëm anë? Kush të rejnë? Qështë të përfolje? Pse unë i këm të rejtla që bëm anë? Regina e ka kom t'i bërë, zguzana s'me la prek! Allah e gjujt! O Regina me bërë, s'ku zan s'me gjujt që kjo e mizë! Më bërë gërditi se po gjun me bërë! Jo, unë e farri të bërësive, nuk jam të e kuftu. Nas kjera thyja se vetën të mja i t'i argonë, ta kanë thonë! A di qatë ka thonë kështiku? Klosharis ka thonë. Klosharis, po. Klosharis, pa në të zionë! E pëse lita për... Ka thon baba krejt me kole, ka thon baba krejt. A nuk më ty asë në regull. Vëtë, këndi thon, ja je kjargonat.